Mirëmëngjes, mund ta bëni një përditësim për sa i përket ardhjes së vaksinës? Ju po shikoni çfarë bëhet me vaksinën, edhe në çfarë katrahure është gjithë Europa. Ndërkohë që siç e kam bërë me dije më parë, ne jemi fatmirësisht në kushtet ku kemi një kontratë direkte dhe nuk jemi në dorë të mekanizmave institucional të Bashkimit Evropian, nuk jemi as në dorë të mekanizmit të COVAX-it, që dhe aty problemi është i jashtëzakonshëm pjesë e kësaj katrahure. Kanë filluar kërcënimet për hedhje në për gjyqje, për penalitete për kompanitë nga ana e Bashkimit Evropian dhe disa vendeve të mëdha të Bashkimit Evropian. Ndërkohë që ne kemi vetëm një spostim në kohë, pasi dozat e para të Pfizer-it duhet vinin në javën e tretë të janarit dhe sipas konfirmimit fundit dozat e para mbrin sot në darkë dhe do të vazhdojnë me faza, ndërkohë që jemi shumë afër një marrëveshje përfundimtare me AstraZeneca dhe po vazhdojmë kontaktet tona me disa vende, janë tre shtete me cilat ne vazhdojmë kontaktet dhe jemi po ashtu në rrugë mbarë, kështu që për momentin mund ta them pa ndonjë optimizëm të egzageruar që skenari i parë i vaksinimit brenda 14 muajsh nuk ka rënë akoma, pavarësisht këtyre vonesave objektive që nuk janë të lidhura me ne në kuptimin e ndonjë mungese gatishmërie apo në një gabimin për shikim nga ajo. Zotë, sa do të jetë numri i vaksinave që do të vijë sonte? Zgjidhni kush do të pyesi përpara. Jo kush bërtet më shumë. Sa do të jetë numri, zotë Rama, i vaksinave që mbrin sonte? Dhe kush do të përfitojë në të fakt? Do vazhdojmë me mjekët dhe me infermierët, patjetër, sepse janë ata që kanë radhën të parët dhe paralelisht do fillojmë edhe me më të moshuarit. Nuk e kam sot tani në këtë moment se dua të jap shifër të saktë sa do të jenë dozat që do të mbrin sot, por rëndësishme është që ne do mund të vazhdojmë të vaksinojmë të tjerë në ndërkohë dhe rëndësishme është që muaj i shkurt do jetë një muaj me, besoj unë, me qartësi mbi gjithë procesin, kështu që sot do të vinë doza më pak se sa ato që ishin angazhuar për partinë e parë, po, më pak, por si do qoftë, rëndësishme është që fillon vaksinimi i dytë, sepse këtë e kishim ndërkohë garantuar edhe pak të doza dhe vazhdojmë me të tjerët. Zoti Kryeministër, sa i përket zhvillimeve brenda Partisë Socialiste, ku do ta përmbyllni listën e kandidatëve për zgjedhjet e kryeministrit? Është proces dhe sigurisht që lista përfundimtare do të jetë ajo që do të deklarohet kur çohet për të regjistruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Po s'kemi probleme sa natyrë. Zoti Rama, po kandidata e ambasadore Turiki Nukleu ka bërë fyje të gjithë liderëve të partive. Kem kujdes për kandidatët që vendosin në lista dhe t'i verifikojnë ata se do të mbajnë përgjegjësi.
Ne kemi ligjin, zbatojmë ligjin. Përgjësia e kujdo që gënjen në vetë deklarim, është përgjësi individuale, nuk është përgjësi partije. Partit nuk janë drejtori policie, partit verifikojnë në basë ligjit, dhe në basë ligjit ne kemi bërë gjithmonë verifikimet. Pastaj, nëse dikush me përsi për të shkoj për para drejtsis duke bërë dhe deklarime të rreme, është krejtësisht individuale. Nuk kemi asnjë mundësi të ngrem salla torturash nëpër sërit e partive për të nxjerr deri në fund nëse dikush shet diçka që nuk figuron nëpër letrat që janë në dispozicion. Ne shohim letrat që janë në dispozicion dhe bëjmë ato që bëjmë ne. Deputetja ka vendosur të dekriminalizimi. Po pse jemi me një fjalë në mënyrë tjetër tani unë më vjen shumë keq me ju. Deputetët janë ndjekur në fjalë të dekriminalizimit se Gledion Rovica për shembull që tashmë është në Partinë Socialiste do të vjen këtë datë ftuar 25 prill. Pra njerëz që dikur janë ndjekur dekriminalizimin sot nuk kanë më problem me ligjin, por mund të kenë problem etik në mes. Nuk bëj komente për emrat veçantë, për faktin se siç u thash, emrat e veçantë janë çështje e procesit që vazhdon dhe në fund do të dali lista e deputetëve duke u bazuar edhe tek puna që secili bën dhe tani që flasim, duke u bazuar edhe tek domosdoshmëria për të krijuar një skuadër ku të harmonizohet eksperjenca e atyre që janë sot me energjitë e reja të atyre që do të përfshihen në skuadrën e re, kështu që është e kotë të merremi me emrat e çantë. Zoti Rama, keni vendosur se ku do të kandidoni në zgjedhjet e 25 prillit, po diskutoni edhe disa mundësi në katër sharqe. Ky është problemi më i vogël, por është e sigurt që Vlorën unë nuk e lë dhe Durrësit i kam një borxh. Faleminderit, ministre.